Over 1.2 million people die each year on the world's roads, which equals half of Kosovo's population. Each day in Kosovo, on average, 52 traffic accidents occur, 21 people are injured, and every second day, a person dies on the roads of Kosovo. These numbers are growing drastically each year. In 2009, we had an increase of 30% of accidents occurring on the roads of Kosovo. To increase road safety, the authorities regularly take actions in modification of infrastructure, fines, and education. In this documentary, we will deal with the first part, modification of infrastructure, the road design and the road construction, and the analysis of the black spots on the roads of Kosovo. Pikat e zeza janë vendet të cilat, ose ato konsiderohen të cilat e kanë numrin e vdekjeve ose fatkeqësive mbi mesatare të vendit. Mirë po mendoj që në Kosovë është shumë vështirë me përcaktuar në mënyrë të tillë, ma tepër unë isha ndërlidhur ndoshta në vendet të cilat kanë pikat konfliktit. Roads conditions and lack of signalization are one of the most important factors while an accident occurs here in Kosovo. Edhe në vitin 2010 ka filluar një trend I njëjtë me ngritjen e aksidenteve të komunikacionit rrugor. Trebujën e parë vitin 2010 është ngrit numri I aksidenteve të komunikacionit me 15%. Rastin më konkret e kemi te Spitali I Prishtinës ose rruga e cila e lidh vjen prej Mitrovicës dhe shkon për Veternik Tanalit për Prizren, ku është një lidhje shumë e çuditshme e makinave të cilat dalin nga qyteti I Prishtinës dhe ndërlidhen me kryqëzohen faktikisht ose puqen le të themi me makina që vijnë prej drejtimit Mitrovicës edhe dëshirojnë tash me hyrë në rrethin e spitalit. Aty është një pikë e konfliktit, megjithëse vlerësohet se aty ka 10 pika të konfliktit në bazë të definicioneve. Bile tash më e keqja ka ardhur se edhe disa banesa që ndërtu aty, rrugët dalin komplet në rrugën kryesore që shkon për Veternik edhe e cila është faktikisht si një lloj rruge që ka shpejtësinë më të madhe se sa lokaliteti. Kjo gjendje tash është një gjendje emergjente. Se hyrja në Prishtinë është planifikuar me një objekt, me një rrethrotullim, që projekti është startuar nga Ministria e Transportit, por presim realizimin e këtij projektit. Te na mendoj që është një dobësi e jonë në përgjithësi që kur planifikojmë, kur nuk mendojmë shumë për kamësor. Është një lagje e tonë tash që është bërë në mëshirë, nuk ka as mbi kalim, as nën kalim që kamësor të kalojnë për një njëson në anën tjetër. As më tepër kur një numër I madh I nxënësve kalon prej një anë në anën tjetër. Janë disa universitete private më anë ku është shembull ku janë forcat e sigurisë Kosovës. Ose ironia më e madhe, stacioni I autobusëve I Prishtinës nuk ka lidhje me pjesën tjetër të qytetit me një vend kalim për kamësor nën ose mbi. Që është diçka e palogjikshme. Ministria kur ka ndërtuar magjistralen aty ka marrë obligim me ndërtu edhe 2 mbikalime. Presim që ajo është në programin e tyre të ndërtimit. Në Prishtinë ka shumë jo rregullim të sinjalizimeve, gjithsesi koordinimit. Le të themi, një ndër vendet me çakullim më të madh është shembull tek Kuvendi I Kosovës, rruga e cila e kryqëzon shkumjen për në drejtim të Xhamis Llapit ose në drejtim të Podejeves me drejtimin e Gërmisë. Aty hapen drejtimet për automjete dhe për kamësor në të njëjtën kohë. Dhe krijohet një tollovi jashtëzakonisht e madhe, sidomos në këto orët kur komunikacioni sa më ora 4 ose ora 11, 12, edhe krijon një kaos në komunikacion. Unë mendoj që të Kuvendi I Kosovës duhet të bëhet një sinkronizim më I mirë I sinjalizimit, edhe pse do të humbet në kohë, ndoshta në pritjet e automjeteve ose të kamësorëve, po është më mirë le të pritet edhe të jetë siguria më e madhe, edhe të secili ta ketë kohën e vet të kalimit, sesa të binë ata ndesh. Si vjet Komuna e Prishtinës në programin e vet investiv do të banë modernizimin e semaforëve në 5 nyje. Me vendosin e nyjeve semaforike të reja, të janë digitalizume dhe komanda do të bëhet nga një vend.
Shoni, kur janë vendosën ato se janë forat në atë kohë, numri kereve sa ka qenë në Prishtinë. Edhe numri banorëve, po qashtu viteve 90-ta, tërë komuna Prishtinës ka pas 210.000 banorë, kurse sot tërë komuna Prishtinës vendohet se ka mbi 500.000. Kurse numri kereve është jo 10 fishum, nështë edhe 20 fishum, 30 fishum. Fushë Kosovë është një qytet i vogël, relativisht 15.000 ndërsa banor i ka. Në të rësi jeta në Fushë Kosovë mbështetet në aksin kryesor rrugës. Edhe me qoftë se atë gjallëri e ndajmë me një aks të trafikut të shpejt, atëra është për qytetin është shumë e damshme. Jo edhe tash keni në Fushë Kosovë, keni distancën prej kalimit këmbësorëve deri te kalimit tjetër i këmbësorëve mbi 300-400 metra, që është palejueshme. Në zhvillimin urban është e palejueshme. Ku dihet se aty në mes ka shitore, ka do thot biznese shumë, ka banesa edhe ka shkolla. Edhe do thot këmbësori është lënë mëshirën e vozisë dhe shpejtësisë tyne. Rrugët të cilat planifikohen nuk marrin parasysh zhvillimin urban, po thjesht e shikojnë lidhjen në mes të një qyteti edhe qytetit tjetër. Shpesh shkaktori i aksidenteve janë edhe mos sinjalizimet përkatëse. Shumë shpesh fillojnë përmirësime ose riparime të rrugëve ose takseve të ndryshme rrugore, ku vozisi vjen para oktit krym edhe pa kurfar sinjalizimi bjen në një punishte ose në një riparim të rrugës, në një grot të hapur për riparim të rrugës pa kurfar sinjali. Because as far as I can see, when there is, for example, a hole in the asphalt, people are swerved on the other part of the street, and it's very dangerous. So to avoid this hole, this is a big problem here, and the road conditions are a big problem. Prishja rrugëve edhe riparimi ndodhin në krejt vendet e botës. Në çdo 3-4 muaj, 5 muaj, autostradat në Gjermani riparohen për shkak të ngarkesave të mëdha, ndoshta motit ose faktorëve tjerë. Mirë, po riparohen, nuk lihen që ato të do të damtimit të shkojë thellë më thellë dhe të vi të ndonjë faktikisht pengesë e madhe e komunikacionit në atë aks. It is a priority for me, for my colleagues from ULEX, from Kosovo Police, and for each citizen in Kosovo, because everybody can be involved in a traffic accident. There is no social condition to be involved in a traffic accident. So everybody must be involved in this process to fight against a traffic accident. So Kosovo faces some real challenges in the road construction area. First of all, road density in Kosovo is well below the regional averages. In addition, the roads here are not in good repair. There's been a lot of deferred maintenance. So not only does Kosovo need to build more roads, they need to maintain the roads that they've got. This is also exacerbated because there's an increase in the amount of traffic. Car traffic, truck traffic is increasing as well. So it puts a huge burden, a huge strain on the infrastructure. To meet these challenges, Kosovo is handicapped in at least two areas. One, the government does not have sufficient budget to undertake all the road construction that needs to be done, so they must pick and choose carefully. And second, in Kosovo today, there are not enough trained road engineers, design engineers, construction workers that can meet international standards. So there's two major issues that are facing Kosovo. Ky problem pra i komunikacionit, le të themi, që ekziston në Prishtinë reflektohet pothuajse në tërë Kosovën. Po fatmirësisht në disa qytete ose qendra komunale më të vogla është kujdesi më i madh. Edhe ndoshta ka zgjedhje më të mira, edhe pse ka këto pika të konfliktit, edhe ka jo rregullim të mirë ose le të themi dizajnim të mirë të qarkullimit. Një pikë konflikt, le të themi, është e madhe është edhe të rrethi i rrugës që shkon prej Prishtine faktikisht për Prizren, te rruga 2 Kashe, në Çaklavis, rreth rrotullimi, ku aty del prej rrugëve dytësore,
del edhe kalon prej njës anë, kalon në anën tjetër, dhe thotë bjen në konflikt direkt, sepse ato dy rrugë dytësore kanë qarkullim dy anësh. Kjo është krejt për shkak të asaj se nuk ka rrugë nën kalim, do thotë nën rrugën tjetër, dhe të ishte qarkullimi normal, do thotë edhe i vazhdueshëm. Rreth rrotullimit në daljet e Prishtinës për fushë Kosovë. Ai rreth rrotullim si pikë paraqet udhëheqjen e transportit rrugor të tërë Kosovës. Domethënë me këtë zgjidhje ne kemi pru krejt trafikun e Kosovës në një pikë të Prishtinës. My experience, my recommendations, and we already talk about that with my counterparts in the traffic department, are that most of the roundabouts must be equipped with traffic island and proper horizontal signalization, paint on the road, in fact. And if it's a simple solution to help driver to enter and to go out of the roundabout, and it will be very useful for the drivers. For example, just to avoid to have 3 cars when there is only 2 lines. It's very, very simple. Among the low-cost, proven engineering improvements that have the potential to significantly reduce traffic crashes, accidents, and easing congestions in communities in Kosovo include signal timing adjustments, narrower lane width that allow for more lanes on a road, exclusive left turn faces and left turn lanes for vehicles, on-street parking modifications or reductions, removing or delineating trees and utility poles, installing rumble strips and raised pavement markers, education and enforcement of work zone safety for road construction. In the long run, Kosovo will have to adopt international standards and practices for road infrastructure planning, design, and construction. Better roads will be safer and more economical because they will last longer. Some of the steps that will help the country move in that direction include implementing education and training programs for road infrastructure planning, design, and traffic operations and management, and adopting international practices for road construction process, including the tendering and contractual procedures. And finally, enforcing construction supervision for road construction projects. Duke pa statistikat e informacionit dhe analizat e tyre se ku ndodhin këto aksidente dhe shkaktarët e aksidente komunikacionit, ne I kemi identifikuar vendet e rrezikshme në Kosovë, po me iniciativen e Ministrisë Transportit, Bankës Botërore dhe grupi punuesi do formuar për Ministrisë Transportit, pjesëmarrës kemi qenë edhe nga Policia e Kosovës. Ne kemi bërë identifikimin e këtyre vendeve të rrezikshme me qëllim të eliminimit të këtyre pikave të rrezikshme. So black point assessment was perfect.